komentosh, nëse emri i parë që ti ke është një emër që ka një kuptim jo të mirë, ose ka një kuptim të ndaluar, ose është i pa kuptim, është një që të ndrodhe. Dhe jam e Zotit së vasën, sa e që i vindë në një njëj që kishte emri ti një kuptim të gabuar ose të keq, ose një emri që bitëshëm, dhe jam e Zotit së vasën, i ndrodhe e emër të një në emër të bukur. Dhe emër të bukur nuk është kusht që t'jen gjurë në arabe, emër të bukur mund t'jenë në gjurë shqipe që të kam kuptim të mirë.